O Zot ma, u veshë si për Bajram. Po, bre, shumë. Që ma bën bunin? Baklave. Edhe ti e mirë si për Bajram. Unë e fiks. Edhe të fshi. Unë e me qitë qaj. Po, jetë shumë pesa bajt. Prej I ku mëngjesit jetë I ku fshi. mjel ato dela që janë konë. Po, Jom kurban. lo. Kurban ata tu jënë konë. Tani jom vesh. Si, sa e schiggiare quando rimando te. Ne non ne cammino te io voi. Di qua. Lëtër ma seriosisht e ki që si më shë gjekera? Aurorë s'besoj të shë situatën. Po qarë situatë se edhe Lutë do të si kapiten është më thonë Lutë s'u fshi e banjën. Pret tash. Edhe vjen, edhe merr gjatë rrugë merr xhekerin edhe vjen. Po jo se nëse Lutë do me fshi banjën unë nuk muna. A? Nëse Ludo do me fshi banjën, unë nuk muna të na. Hej, se more erë. A mund është për ma dhoni përgjigje, po jo, a po e fshin, a s'po e fshin. S'besoj. Në mirë? Shumë pa lidhje. Si ti, si puna ju, si reagimet Ira e tua. fresh. Si reagimet e Xhekerit po tua. të vjen. Ani këtu je ka e në zbërson pianon. Ti je të e fëndu 2 milion shqiptar. A jena të hangër buk? E pse s'u na thirrni? Mos. O, Ludo, CD e prisht. Hella CD e shumë e meqme. Mendon ti. Ti ki kuptu, CD e grrith. ti ki kuptu fol mirë. Po s'po don hala një herë mu CD e qenë. grrith. Jalla CD e sup. Po që ta është ta qelë përën. Që të pengon? Që të pengon ty? Që s'ko me qenë goje? Alloj, ti je Çka? Se I ki kesh? Jo, ti je aj se ki shokin, çka i manipulon femrat edhe e përkrah. Ludo, fol diçka që se kem ni. Bonu ma A me të inovativ. Jo, s'ka, mo, s'ka. Bonu ma Një publik, inovativ. jo, po pse s'po pranoni? Po Qatë çka moment më se s'po pranoni, pranoni? nuk s'foli mo. Çka më pranu, çka më s'e pranu? Realitetin. Qatë moment se thosh Ludo mirë e ki, s'ta përmeni mo. Qëre, Mos tani më me në bëm shumë ka mo ju si sene- njerëz, jeni tu harru edhe qysh hahet buka. O, s'ka buk këtu, 2 javë ditë pa bukë Ulu më e re, a buk. Me do sene që i thua dhe pajtona. Po, Okej. që shumicën e seneve që i fol, Janë najrë, edhe për këtë sen. Po qa ke fulu ka najrë. Ha, mendo ti. A pa me të shka? A pa me të shka? Jo, nëse është diçka që s'e kom ni, po. Okej, kallzo drejt. Po. Si shok, i vërtet. Po. Me Elionën edhe Klodin. Po. A kishi mujt ti, se ti shumë i meçëm je, Po. edhe ta kam në menën se shumë i sheh detajet. Po, normal, Mi thon- sen se mik, E di, po. të kam kuptu. Mos kujto se s'kam kuptu. Faleminderit, e di ti kupton çdo sen përveç Po, faktit Sujtë të unë ti përcjelli, E se unë i di, përcjelli veprat. e di, As e di, kishi e mujt di ti si dashur. Klodi, ti të rënë drim me këton këtë edukat me thonë, o Klodi. Vllavi jam, je shumë pa i vendos, knena i rën afër Elionës, pak, knena veç e këshyrë pak, në veç të pak, veç Benitën, pak. bash Lëndrimi- kryt ma kismo. Po, i ndërum. Sa ka prit me ti? Lëndrimi- Se ki bo? Lëndrimi, po nëse kom bo qëta që ti don me bo, po lëndrimi i ka bo sene që duhet A je dakord me një shok qëta? mi bo, këshillat ja ka jep, si kë, A je si dakord me Klodit. qëta se ka bo? Jo se ka nxjerr egoisti, ti veç don mu dakordcu, unë me ato që ti e thu. Unë po ta japi versionin tem, masi veç ma bone pyetjen edhe po kërkon me ditë ç'a mendoj unë. Unë këshillat si Klodit, si Elionës ja u kum jep para se ju me ditë ose ndoshta para se ti me kon këtu krejt. Çfarë këshilla ke A dhënë? vendosin ata mi marrë parasysh? A nuk vendosin A ban ajo me është fol diçka çfarë këshilla tjetër. ke dhënë për Lëndrimi, publikun? menimin Për për publikun. Klodin, edhe Elionën e ka pas, e ka thonë, nëse nevoja e thot prap. Prap, po, problemi yt është që A ban ti... me thonë publikisht? A po më lën me fol. Jo ka thonë publikisht Problemi se ky është që ti... mesazh s'ja ka çu. Lëndrimi kur e ka thonë çka menon, Po. e ka kur e ka thonë çka menon, krejt e dini reagimin që e keni pas. Shok i keq, shok i keq. Thjesht e kum jap menimin. Pse se ke qëndru? Pse se Po ke qëndru? çka mërë si kom qëndru, po që lëndrimi prap e ka menimin se që kjo prej anës Elionës e kom pëlqim, prej anës Klodit të shkon loj. Unë e shok i cen, Do unë të thonë, Klodi, a, faleminderit, Klodi e shfrytëzon veç shije, me shije. Klodi e shfrytëzon Elionin për lojë. Ja, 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 e shfrytëzon se shfrytëzon Eliona është shumë e mëshme me di që është ka bën. A je dakord se Ajo Eliona është diçka dashuru? që mu O, nuk kem takon. A je dakord se u dashuru Eliona edhe- në Elionin në Klodin? A je dakord çto pak? Dashuri o fjalë e madhe, jena 24 orë brenda mureve, nashta ko dalin prej qësaj dera asnjë Po tjetër që je si dakord folin. se e Veç këshyr, pak. e këshyr me si dashni. Që e që i pëlqen, që ka pëlqim real, dashni unë nuk e di çka është dashnia për një njeri, se në fund ditës Si dashninë ti e se më don përjeton. mu për shembull. Po shumë, jo, për ty kam Hajde. du shumë, po. E di. Po, dashnia është diçka shumë e madhe, Okej. në fund ditës gjithë secili dashninë e Okej, përjeton okej. ndryshe. A kishi mujtë Mundet se me shumë? kon obsesion, për shkak se e ka 24/7, Obsesion, jon po. afër, jon kon shok para se me pas pëlqim, po menimi jam është që unë e shpresoj shumë që këta ku dalin prej këtu i të paktën kanë me met shok. A bën një Unë të pyetje? menaj as ato. A Po bën një unë pyetje? nuk menoj të e pas parasysh që Klodi është i lidhur jashtë, S'besoj se ka mashkull femën shok në rastin. Një pyetje tjetër, se ti shumë i meçëm je. A je ti dakord se o Ludo. Të dosh me ti marrë analizat e tua, të të thonë, të Po, do të ti je më shumë i meçëm, ty zemra jeme e Shpirt, dashur. qëre, teknika e manipulimit, me më thonë fjalë livduse, kur të ma lyp pyetjen, jo, s'kam nevojë nuk të- vlen po, te jo, unë, jo, s'kam nevojë. se qau, ama Jo. mallin e botës, lëndrimi Ama ka një me jep pyetje, një jo, përgjigje sot që është os, e arsyeshme, di se sa edhe më jo thonë që se mundesh me përfitu. Lele, diçka s'du prej s'duhet saj. një pyetje Kështu tjetër. që, As kish mujt mi thon të Elionit, o Elion. Që të lojën e Klodit me mgu mu, mos u dashuron në këtë djalë se kjo të lujt veç me ty. Veç pak, Si a shok. më është mi thonë dikujna mos u dashuro ko ajo ka pëlqim. O, a di çaj tu fol, pse si ki thonë ti shoqes tonë Benitës mos u dashuron ta, se ky djalë ka lidhje jashtë. Po, e sepse- kish ty mu ja, dashurun ta. sepse- ja, ja. Po, se se ki A, bë ti për çit shë që sen. Leje me ngu, Se se ki leje bë ti ta çit thët, sen. leje. A pa pa, Hajde, sepse po, ky thuje. si shok, Po. u dosh mi thonë, unë ka obligim mi thonë, që Po le ti pse se ke Se bërë. se ki Ti thonë se ti. ke Se Kallzon unë ti pse se ki dallimi me thonë. mua dhe me këta. Hajde, po. Qatë Veç pak moment ta se ka cekim se po, ti po thu që e ki mos u Benitën shoqe qa- dhe e dëm finale. Mos u qa- Do të me mos cek u- çit sen, okej. kështu që jena në Dallimi pozitën e mu me njëjtë si këta, unë si ti. Dallimi me mua Jena këta. në pozitën e I njëjtë thash, si unë si ti, po. Elio, e Benit, qatë moment se shpreti pëlqim, ta kish Po. me dije se ma mirë rrit distancë, se Po. ti ki me vujt. Jo, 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 e ka ik pyetjes. Jo. Pse? O, pse ti po më thu mu si shok i mirë nuk i ki thon Elionës mos të dashuro. Pse ti si shok i mirë Po. e ki shty Benitën me shprej pëlqimin, Jo, të e pas s'e kam parasysh shty, se se një s'u djalë si shprej. Klodi Edhe ne po them. është i lidhur jashtë. Edhe ne po them. Jo, Edhe ne po po unë e kam përgjigjen këto. ti Se me ti ato këta i e ki të- bo Apo për se- apo se e ki sistem bo me për fol. përfitime A jo, personale. atë për shka, Me që- ngrit Okej, veten lendrëm me shfrytzu le me fol, Benitën. le lendrëm me Po ky fol. po i Qatë moment se teme. ka Jo. shpre, qatë moment se ka shpre Benita pëlqim në Klodin, e i ka kap tensioni, sidomos Sa është përgjigja Elionën se edhe kjo këta. unë që E po e po, du. e dyta. Edhe No, unë no, jam kon Ludo, ai, Ludo, unë jam kon ai, se i ka Ludo. thon Benitës. Ludo. Nuk e nuk e bën një shok. Unë i kam thon Benitës, jo, jo, se ky Ludo, Mi thon mos u je tu dashuro, ik mos u prapë në dashuro. pyetje që ta bona. Jo, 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 Po, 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 jo. po. Pyetja ime është Shumë kjo, jam i po ta rikujtoj Okej, prapë. edhe unë po ta repetoj Se pyetjen. ti, Po. si shok i mirë, po më akuzon mua që Po, nuk i se kom ti në thon- tri- veç pak, nuk i kom thonë Elionës, për ma shembull Aurorën, mos e po bëj me gisht, nuk i kom thonë Elionës, mos u dashuron Klodin. Ndërsa ti për djalin e njëjtë, për një çik 22 vjet, Po. Me një loj, i ki thonë shprehe pelqimin. Pse i ki thonë, pse Ajo ti ka si thonë shok ka i mirë pelqim. nuk i ki thonë, mos u dashuro. Po dhe mu Eliona më ka thonë që ka pelqim. Pse mi thonë në një Jo, qikës jo, që jo. ka pelqim, mos u dashuro. Se njajta Jo, jo, situatë është edhe jo, për jo, ty. s'o njajta, dhe për E shka. njajta A, situatë dhe për është shka, edhe për që ty. s'o- a, Për për ty. ndryshe te Shumë ki nxit interesant, Benitën me shumë shprej interesant, pelqimin, shumë Benit interesant, Eliona shumë ka shprej pelqimin pa i Dallimi thonë mu une. Me ta oshtën, Po. se ky është shumë i afër me ty dytë, unë me Benitën e këshyri si lojtar dhe i kam Benit, i kam thonë Benitës. Ti po go- thu që Jo, Benitën go, e go. ki Unë- shoqe unë- dhe dan finale. po, unë i thash Po, Benit, po, po, po. s'po lën me Tu fol. i ki tratu s'po lën fjalët me e fol. tua që kisha S'po në lën me lidha fol. me Unë i kam emocione. thonë Benitën. Ti Benitën e ki Qatë bo shoqe. moment se ki pëlqim. Po. Mos mendo se qofse i rrin afër, e ky nuk reagon, nuk reagon. Je të ti dal del prapi keq. temës. Kjo u Je të distancu. dal prapi Kur se temës. ka rejt afër. Je të dal prapi Kjo temës. ai se këshyr Po ajo 2500 të herë një. vujt. Je të dal Ajo prapi të temës, vujt. Lodo. Edhe pse është larg tina, ajo prapë të vujt. Je, Pse edhe ti a si di shok pse i bun mirë? dy herë më A di pse shumë, s'u se të ky vujt? ja A di ushqen pse s'u të trunin vujt? me sene që A di pse s'janë s'u të vujt? qashtu. Jo, a Edhe di ky pse s'u të ty vujt? dan. A di pse E të kjo vujt? ta na A reagon di pse qatë mënyrë o se të kishte ky vujt? se Se pranon. Se Hajde. Klodi e këshyr 25.000 herë njoft. Me sy që këshyret jo normal një shoqe. Po pse ti si ke thonë shoqës tone, Po. mos janë nis me pas ndjenja për Klodin? Jo, edhe një me kam Nikës? thonë, thash ky pasa ndjene ma shumë se ti në ta. Po jo, Aha. po ti si mosh. E çka ke bo Ti me këtë? veç pak, veç pak, veç Se- pak. Oj, kamerat oj, veç janë, pak, se shumë kamerat, pyetje interesant. kamerat. Na moshkujt i vrejna moshkujt, tu femnat i vrejna mosh, i vrejnë femnat. Femnat, po. Ti si moshkull, Po. ku e ki vrejt Klodin që e ka për loj, pse si Jo ki për loj. Veç pak, jo, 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 veç pak. Po se ti thu Klodi lun me dyjat. Nëse Klodi po lujka me Jo, jo, dyjat, jo, o lem ta ja, me përfundoj. Benitës Jo, tu, jo, me jo, Benitën jo, ka jo. pëlqim. Veç pak. Benita Ti i ki pëlqen thonë që shumë Klodi bën loj. Shumë. Veç Des. pak, Lodo, Des, Lodo, ti ki Të do thonë, nis pak për veç, drejtin. no bre, ok, no, Aurora mos ndërhyso shumë pyetja interesante. Ti si Lodo, kur e ki vrejt Klodin, që është të bo loj, pse nuk i ki thonë Benites, Benit, ky djalë nuk ka pëlqim për ty, Jo, o- ka, ka. është ka ta jep hapësirën Jo, ka. që ti me menu, Ka, ka. që ky Jo, ka ka. pëlqim për Po vjen ty, keq, ka po është pëlqim. të bo loj. Jo, jo, ka Ti e ki pëlqim. nxit Jo, jo. Benitën, i ki thonë që Jo, ky jo, djalë ka jo, pëlqim Klodi për ka ty, pëlqim. po ti ki thonë që Klodi bën loj me dy çika. Jo, Nuk Klodi ka ka pëlqim Benitën. Jo. Si loja jo, ka nis, ka jo. pëlqim Benitën. A peshe se Pa këtu sho Zoti del ka ajo, pëlqim Benitën. Këtu del ajo. Ka be. Po Zoto Zoto i mos mama, bë be. po jam gjetë me donesë Këtu për vllai. del- Pavarësisht Aurora. be, nuk guxoj të me bo për dikën tjetër. Po jo, se Këtu, kam pa. Lodo, këtu del Jam i ajo. sigurt. Jam i Jo, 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 Lodo, këtu Veç del për ajo. vetën tonë ti guxoj me bo be, për as edhe një Aurora. njeri, as për evlat Mos tonë bë më nuk guxoj rebel. me bo Po, be. po, se ka pëlqim Për evlat des. tonë No, nuk guxoj me bo be. Këtu del ti ai që a ki mush menen Benites Po. për përfitime personale. Pse për përfitime personale? Okej. Na krejt mirë e dim që Lodo nuk e ka kapacitetin me i sulmu lojtar tek e tek vetën, po merr piuna, A, po, po, i shfrytëzon po, po, raste, po, po, vlerëson, i s'kam shfrytëzon kapacitet. raste, Neve, edhe veç. prej Shkova Benites, finalen, edhe prej okej. Benites Ani e shfrytëzon për shembull Klodin Okej. që ti e ki pasur Jo, jo. lojtar të fortë, edhe ki dash me sulmu te që kjo pjesë, po Lodo që kjo është strategjia jote, manipulon, i manipulon piuna që i Jo, ki jo, jo, dorë, jo, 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 shpif jo, jo. për Janë kamera, kundërshtarët e janë tyne kamera, dhe i kthen të dal keq, kundër. Sodrim. Po, s'jam të Okej. dal as pak kundër. A ban edhe S'jam diçka. të dal as pak keq. Pse? Ku e marrën Që kjo është loja Ku jote. e marrën e Që rrezikun? kjo është loja jote. Ku e marrën e rrezikun? Po. Me thonë se nesër dal. Po. Jashtë, qofse Po. nuk jam. Se është fjalë najrë. I një 5-6 banor që kanë thonë unë e dal tu nis prej shoqës tone, që o kallzu shumë Unë e fake thash, edhe jo, nuk jo, u me dal. veprat. Nëse Që që dikush bë, bë. don me dal Lodolli, Jo, jo, i bën dal, sene. jo, ma kur s'dal Po, unë. Po e din që Unë s'dal, s'dal. këto janë fjalë A, jo, jo, najrë, këto janë unë e fjalë tha- najrë. A, pse Unë e s'zgon? dal Pse s'zgon? nesër. Pse s'zgon bre? Po, Unë e daj thash jam edhe di gjendje qa po me don me dal, thonë. qofse nuk dalin videot, që qërë se i kena 24, 7 dhe kamera çfarë shet, se videove? qysh e këshyr Po, jon Klodin, dal Beniten, si unë që ashtu moti s'kam. Shumë mirë e ki, jon Komplet dal e humbur video. kontrollën. O Lodo, jon Komplet dal e videot. Edhe pyetja Lodo, jam, o, edhe Lodo. pyetja jam, edhe Lodo. pyetja jam. Edhe shoqës tonë çfarë pyetje O, jam. Lodo. Çka i tha, tha? Pse pe gënjen tha publiku, tha se ti ki ndjenjen Beniten. O, Lodo, jon dal video. Ti ju do jetu menu një diçka me ngri me ul lëndrimin edhe Klodin me këto me debatin që sa që thelbi Po, debatin. normal, Sa që ti e ke po. Normal, po, që normal, po, jam notar. Po, fol me fakte, jo me shpifje. Po Fakte. shpifje, Ja, një sekond. shpifje, Je të është dash me shpifje. ngrit dy shoqet e tua me çun finale. Fakte, ja. Po je tu harru që të njëjtën kush, shoqën tonë Benitën një të e qit çaq keq, Pse? sa menja nuk u të Pse? ka marr. Pse? Pse je tu e qit Se shumë ki keq. iden. Se ko, pse, pse, pse? Që të kallzon pse, edhe të kallzoj edhe unë pse. Eliona, 50 herë ma keq se i ka dhënë shpresa. Po ato ti nuk mundesh me vlerësu a është ma keq e ma Eliona mirë, do se me ato thonë për vlerëson pres ka një publiku. status jashtë. Po jo, Benita është ajo që i ka dhënë preshë statusin Status, ton bona ja, ja, me ty. Benita. Ajo Po, e ka këndon ja, me po. ty. Dojo, A, mo që shumë- dojo, a, mo që shumë- dojo. që shumë god, mos u god. Është presion, Mos u god, është mos u presion vërtet, që ai mos ka u god. dhënë. Edhe ajo kërkon. Ja, ja, unë jam kon që aty. Klodi mund Unë jam do kon ke bërë jashtë. bashkë me Klodi, Klodin. Po. Po vjen keq, jam kon jashtë, janë kamera. Jo, edhe na i na A, ban kontu me po. fol, a, ban Njëjtë me me fol. juve, heq. I vjen pyetja dhe. Kjo thot, qyre, normal se momentan e kisha morë Endrin si kam pos vjetë. Ju s'ta momental heq. Po, e kisha morë Endrin. Ju, për momentin, tha, kështu janë senet. Po. Me të me kështë kjo është me status, nëse Po, kjo nuk e ishte me ngop. status, Edhe unë e Endrin e kisha ky lënë i krejt meçmi- Lëndrini e ka thonë më të këtë fjalë, Ky që meç- nëse po, Benita s'po kish Ej, pas unë jam hapësirë femër. prej Klodit, Edhe nëse ka automatikisht Nuk ish Nuk bërë ka bashkë. Klodi. shansa, mrena 3 muajve mi Qysh për me reagoi pas Klodi? kena për 3 Qysh reagoi djem. Klodi? Nuk ka shansa Qysh atje, reagoi ju Klodi? unë Qysh jam reagoi femër. Klodi? vet. Qysh reagoi Shansa Klodi? s'po plus me qit lot për një djalë Qysh që nuk reagoi po Klodi? as 6 muaj. Qysh reagoi Se jo një Klodi? muaj det. Qysh reagoi Po Klodi? lek të Çka- barbore, çfarë se është reagimi e ditë e Klodi? qitë Hajde. shumë keq. Ju të i dhonë zoni Klodi- diçka që është marrë, Mos për e to to, mos për e të to, Realisht, drejtë. po. Harro Po. Hasan, harro Ej, çaj ti Harro, botja janë çaj- finale, harro. Çaj tu i bot ti që që ka e E qet A, ti. Jo, ti qysh e ka Harro. qenë? No, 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 Qysh kolme. reagoi Klodi? Qysh reagoi Klodi çat natë? Për kur? Çat natë qysh reagoi Klodi? Qysh qysh reagoi Fal, s'po di a për çka keni marrë jo pyetje. sy? O, lëdo, nuk jam ka du me Klodi kalit tha, avokatin thuja, e kurkujna. Thuja, thuja, he, he, thuja, thuja. Kjo tha, po mëre, tham, heke tha statusin tam, tha unë të marrë. Po Klodi ka dosh me tregu që ajo është fake. Veç pak, veç Se pak, Para Ludo, dite i shpreh o, Ludo. ndjenja, para dite i Ludo. shpreh ndjenja, Klodit mas dite del e lyp kongën e Endrit. Po, e, apo Çka do doket, me thonë me veç këtë pak, sen? veç pak, O, është- Benita okej. këtu Çka ka është dalë në loja, super keq. është në- Pse? Pse keq? Benita e ka kesh një çik, Benita e ka Valdrini kesh tha një ma çik. really, tha ashtu tha Benita. Po veç pak, o, Valdrini Ludo. Po s'do me thonë që qa është qa do të Valdrini është Valdrini Hajde ashtu. more një moment, so E ka veç- pjesë koka doktora. Hajde, unë po Po, merr kemi na shatur. njerëz të tjerë. Po Ludo, Ludo, veç një moment. Se e shef ndryshe. Me gjithë jo, respektin, jo, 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 Ludo, me gjithë Arët kanë respektin. emocionuar, burrat e këshillë Ludo, ndryshe. me gjithë respektin, nëse një femën të kosh ma ekspresive, edhe po bëj ka gjeste pa komplekse, edhe fol sen troç, që realisht nuk janë qashtu, Okej. edhe i ndron menimet, ose fol që shë ndikon një person si Okej. ti, që ato pe bëj ka real, Pse shkoj që Klodi ato pe po bëj ka me lojën e real. vet, pse shkoj në finale nëse ka kanë loja. Po qa po del për temën, se na të fol për Beniten. po, po. Pse po e ndron temën? Ri- Apo o, kur shumë nuk i real, kundër Benita o shumë argument, real. ti A dim automatikisht pse e Benita bën real? temën A dim- switch. a dim shko- Për çta ty Jo, them jo. lojtari dop se nuk je në Okej. gjendje kur A dim pse Benita është- a dim pse Benita real? Kur? A dim Kur? pse Benita Kur? real? Pse? S'o shoqja jote? Jo, jo. Që e ki Po, shfrytzu a për pa me në- ngrit veten a çtu pa ku je? në fol. Për çta është real Benita? Jo, po, Benita ka që dy javën, që Për çta është Ah, real? ua, e Për çta është real Benita. Benita? A dim pse Benita real? Hajde, Sepse po. Benita, që atë javë ku ke shumë krizë, Po. me të vërtet u kallëzu se on njeri nga i Klodit. Sipas mendimit tem, mendimit. E Qysh, dyta, qa tha? ku i kam thonë në shpesh u ka u tregu, kur ke Klodin krizë, domethënë kur kem nominime, Okej. Klodi ke në si gjithmonë tension se shihet. Jo, nuk është si gjithmonë tension. Okej, ke i shkym, a ke i shkym, a pranove? Ka pas tjera arsye, Ajo që e ka kanë, unë i cekë. kupton që ti e ka një shumë për arsye që ke debatu me këta dy, edhe që kjo sen ti nuk e ditë me dhënë përgjigje në dorë të nominimeve. Kaq kum thonë unë. Okej. Mos të më ndru sene, se nuk tham unë çka do ti, po Okej, ç'është. mos ke nevojë. Okej, edhe Klodi. Jo, ti s'ke nevojë me ndryshu, se ti ja që Edhe ndryshon. për sepse o real e kam kuptu shumë e senet se me të vërtet kjo, edhe se e ngucë, edhe se bojnë hajga që ashtu, kjo me të vërtet ka pëlqim shumë Klodi. I pëlqen. I ka tjetër. Benitez i Po thosh pëlqen Orrana? Klodi. Orrana? Unë me- Orrana? Ej, mos më shtumi përsërit fjalë që i kom thonë prej fillimit. Po, Para që se kjo me kryesi ardh të ti, de- për- para se si me të ardh de ti rrëthje, po, Lëndrimi. veç i tu kthy të Po, njëjtat sene. para se me ardh ti Lëndrimi e ka thonë prej fillimit që Benita ka pëlqim edhe kurse ka pranu Klodi që Benita ka pëlqim edhe Benita kurse ka pranu Faleminderit, vetë për veten që ka faleminderit, pëlqim. bravo. Po, që ajo që u munu me mbrojt mas shumti, ja ka, bro, ja, pa, ja ka bo gropën mas shumti, nashta me nënvedije, tu e shty ti. Pse? Kjo është fakti gjallë. Pse e ka bo gropën? Ju thëshit ti, Pse e ka bo gropën? Eli ja Po, keni bo pse e ka bo Klodit gropën? ju quti Pse- ta qështu qështu, ja pse keni e ka bujtik bo mas në shtine, gropën? Ti ja ki Çka bo ka ndodhur mas gropën. pëlqimit? Ti ja ki bo gropën, se Po, ti mas ja ki pëlqimit. mu shtrunin. Po, po, çfarë Ti ja grope? ki mu shtrun. Po Po, e- qysh me çfarë grope? Hajde, ka të E bo ki shfrytzu për interesat Po, tua. e ki çfarë kthy grope e pas e ta ki bo kthy kjo Klodit? kundër Klodit. Beniten, të e Po. pas parasysh që e ka pëlqimin, e ki shfrytzu inatin që Benita e ka ndaj Klodit për me kthy edhe m'ja bo gropen. Po. Realisht gropen gjithkush ja bën vetit, Po. se ai me pakon unë me pakon vend Klodit, Po. unë nëse në momentin që kishin shprej pëlqim, a kom status jashtë, a dal keq, a dal si playboy, kena thonë krejt. bam, Pse se asnjë ki- pse se keni muti me bo qëta? Pse se keni mu me bo? Po Po, Lëndrimi jo, ka tu nuk jemi thonë mini mëre, muti kujt tjetër. Lëndrimi ka Janë ma këta thonë, shokë Po të jetës. jemi, Veç ka pak, shok tjetër. jemi mos fal pa lidhje. Na jena tu ja akuzu që e Lëndrimi- kanë harru lojën për shoqëri. Lëndrimi si ka që është thonë, këto, i Lëndrimi thotë ka diçka krejt thonë, tjetër. Klodi më vjen keq që A ti janë ki- të vogël No, këta no, no, çka? që që Janë në shkollë këta E kush është gabim? Pse? Ti mundesh me dhonë Kush o mendimin tënd, po gabim? nuk mundesh me mësu kërkan. Hajtë që thum ti diçka pe bëj unë, apo të ngoj edhe nëse është në të mirën teme. Edhe nëse ti e ki mirë. O, ti ki djo, No, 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 na no, no, mujna no. me dhoni mendim, po nuk mundesh me mësu kërkan, Ej, nuk jena me një pikë a që je do të more mësu normale dikan nëse këtu. jam këtu? Po çka jo Big Brother, mi mësu Nuk ti. jam Po e kam këtu. shok ngusht. Pa mvarësisht unë e dho Veç mendimin pak, tem. O i nderum, Po ti e edhe jam, shokin e nuk ngusht kam jashtë, ti edhe shokin e ngusht E, jashtë. s'more leqesh, Ty, Se o shok i ngusht. ty edhe shokit ngusht jashtë, le shokin e ngusht. Ti vllau ton ja jap këshillën atë me ta marr për baza Vallaj, nuk don. vallaj, Edhe vazhdon që rrugën shë po tone. Po, Unë Lëndrimi i ka thonë Klodit, Klodin vjen shumë keq, se to e pas parasysh kapacitetin të inteligjencën edhe sa je jo, ti ki zgjedh me bo një lojë. O zemër, kjo është fakt. Po, shumë mirë e tha dhe Stresi. Lojën që kena zgjedh me bo na, faturën e pagujmë na, kur kush tjetër. Jena me një lojë, jena me një lojë, gjithë secili e zgjedh mënyrën. Unë e di, Çka ka, po çka më kum pas përfitim prej kësaj? Me me dal ti çtë. Po, çka kum pas në përfitim prej kësaj pune? Hajde, kallzon. Ki përfitu se e ki e likshtu një një shok çka ki e ki pas. E kum likshtu. Po, ki po më Veç pak, mas pari Klodin ti shans nuk ki me manipulu. Në asnjë mënyrë, Klodi që to është super lojtar, super inteligjent. Klodi o hi vetën, e di që tendencë nuk ka pas, po e ka gjetë vetën me një situatë që tana e ka vazhdu lojën, se ka prit që vjen puna deri që to. Edhe, Unë jam me ato që Klodi ja ka nisë mi pëlqy që unë të dalë gjithdo prime, nuk je ke të dalë gjithdo prime. Po kjo ka harru që vjen me një pikë që edhe që e penalizën që kjo, edhe është pishman. A e thot, a se thot, ajo është shumë pishman, që e ka jo me rrjedhë që se. E ka pranu vet. Pse se e lun hala që të, pse se nalet? Po jo, tash mo, që do me po, bo, çka me lujt, çka mos me lujt. Po çka do me bo, tash, hajde. Realisht, Klodi nuk lun me Benitën këto, Klodi lun me ty. Se ti munosh me këthy kundër, po. Klodi këto, loja tash, nuk ka me Benitën, loja është me ty. Loja është me ty. Se ti ai që e kundër Klodit për Benitën. Benita fol shumë pak për vetën. Se s'mund është të thonë, psikologjia, po psikologjia. A një pyetje po ta. Sa ja nominim nuk u ka. Po do të mos jep zor se ke finalisti parë me 5 veta. Pra pra ti shekon. Ani okay. Çka me shokin tem? Kush më po foli për veti? Kush nuk ja shajsh në finale? Unë po foli për veti. Jo, kjo se kjo me vazhdit kjo me dëmtu dikane me ngrit vetën ma mirë i kish pas punë. Po pse shatë të finale? Jo, në se s'ka këtu as lojtar tjerë. Ka në sheti lojtar ma të fortë se Lëndrimin këtë. Këta? Lojtar. Unë që e thash, unë e vlerësoj si lojtar. Po ka në she. Po ani si lojtar, po, hajde. Kam qef me pon finale. O, kam me pon finale. Kam qef, po në, a do më ta kallzoj të vërtetën? Po kush është më i fortë se si lojtar që lën. Unë e ka, çore, unë ne po tham, unë kam qef me pon finale se kam qef me fitu në finale me lojtar të fortë. Veç po të kallzoj drejt. E meriton. Por, Se e kam mbrojt, mashtrusin e kam mbrojt. Po çfarë mashtrusi më Lëndrimi nëse ka zgjedh, mos me fol, për shkak të raportit. Veprime ndryshe prej asaj na që ai ka zgjedh me bë, nuk do të thotë që të mbrojt. Baba e Ljonës. Ti e la me la. A er baba e Ljonës tha një tre. Kena drejt me bë çka do të. Ata er baba e Ljonës tha një tha tre, treshi përsheshi ma i bukri në historinë po. Big Brother po. pse po, e tha unë ai baba vetë tha. E po çka tash? Çka po do të thonë këtë? Ka stafër, pse si ka nimu ky pra? Po ku na më nimu, oj zemër, unë e muna me këshillu, po nuk muna me marrë për veshi. Jo, po ta ka kojtë edhe ty. Po çka ma ka kojtë mu këto? Çka ma ka kojtë? Ku Lëndrimi sari ka pa që jënë konë të bisedu largu, si natën, si ditën. Çka? O shkon raport i tyne që mu nuk em ka taku më përzi. Ata janë shokët e mi, cilët prej cilët kanë vendosë për shembull raportin prej anës Elionës, e ka shprej pëlqimin, do me thonë nuk ka është ndryshu raporti shoqëror, që mu nuk em ka taku më përzi. Pse? Sepse e kom vlerësu raportin shoqëror. Une, t'isha konë është ta super lojtar, po e përsëriti prap. Kisha mujt te kjo pjesë po e ceki, se te pjesë tjera e kom jep maksimumin. O, s'ka lojtar, në momentin s'ka lojtar. Kush ka në shebre ma lojtar se Lëndrimin? Ta bona një pyetje. Ma se të na të thotë që... Jo, jo, se s'jam të të mbroj, se s'jam mbroj në këtë kam e shku vend finale, se me të mbroj ty. Shokin tam që të ofër te. Okej, që përveç vetës, se kërkush nuk e në vlerësojna vetën për me ngrit tjetrin. Ka në shet tjetër ma, ma lojtar se kë. Me të kallzu drejt, me të kallzu drejt, me të kallzu drejt, është po folmi real. Po ti, inshallah po folmi real. Gjithmonë real. Unë s'un ta vlerësoj që që t'javë, ti shikon ashta para një muj, dy mujt, kisha po ty, ama pa motrën tënde. Po o, le mu! Po, po. Unë jam të ta bëni pyetje, rrem po, pyetje. A je ti këtu? A je ti këtu? Po ka në shumë lojtar ti, ami emrat. E, me të kallzu drejt, E me të kallzu drejt, po më vjen keq, por... Jo, pa keq Po më vjen keq, por për finale, e shoh edhe si lojtar, se ka lujt vetë e shoh edhe Benitën. Elionën e shoh se normal se e ka historinë. Ka... Eliona për mundet me fitu këtë big për inteligjencën që e ka, për që shka ditë mu gjinë situata, për njerin që është, për qikën që është edhe për vjetë që i ka. Për lojtare nuk e fiton kurrë. Pse po thosh? Se s'u kon lojtare, çka pa lojë ka bërë? realisht. Lojtare s'u kon, çe kush është lojtar? Okej. E Klodi. A di o Ludo, a di çfarë është lojtar? Unë po të them prej fillimit. A di çka A di çka është lojtar? Lojtar edhe ty muna me të qujt, që për shembull ki kriju dinamik, ki nxit. A di çka është lojtar? Me pas ti një ide për një lojë, me apliku qatë ide pe lojmë letër, edhe qatë aplikim, po më qatë ide, me apliku të njerëz, a dhez, a zdhez. Do me thonë... Qashtu, aty jam dakord. Diqa pa Qajo është? Po, lojtarën e shoh dikush... Qajo është, me ngacmu, me nxit debate, me kriju situata. Unë e shoh lojtarën edhe... Unë e shoh edhe... I më mbrojt, dikush nuk dhe nas më mbrojt, po, që Eliona e ka bo mas mirë të mbrojt. Unë për shembull, unë e kom sulmu non stop, po edhe jom mbrojt non stop. Eliona sulmet nuk i ka pas, nuk, nuk është që e ka sulmu dikon, Eliona është mbrojt edhe e ka ditë me bo mënyrën ma të Ma mirën. mirën botë dhe thash. Se është e meçme, është inteligente, është e A fortë. mos mundet atë me marrë mu dje për shembull me bo budall mu Klodi, tha ba e Me qër- Klodin e ke kap Po atë për shka, atë për shka. Se edhe ku ta kapi Klodin edhe ky pjesë. e A je edhe ti mes Benitës dhe Klodit që shkojnë finale, po dëm ja ndrejt venin Benitës e jo E Klodit. më shumë e meriton Benita 100 Jo, herë. s'ka shans. 100 Jo, herë e meriton harro. Benita më shumë. 100 Benita para herë. Klodit. 100 herë e Jo, jo. meriton. Harro Unë jam mes këtyne, ashtë, se këta dy nuk ka Klodi? shansa me shku. Benita para Klodit se meriton kur me Tash- shku në final. tash Jo nuk- që e kam shok. E. Jo që e kam shok, po e polit për Po ti lojën. vet tha Pa, për parë vlera se që i ka po kanë ky- Klodit A tha këto. marr vet, a tha Për marr vet se Klodin që është Klodi si djalë, e meriton me shku para Benitës. Po, Po, a tha tash marr- që në... jo, marr ky Loja Klod- këtyne, është u- Benita përveç që njihet që ka bo luj me Tonin edhe u minu me Loj Klodin. çiftesh. Prej atujt ka dal Klodi e Eliona, apo Edhe mlen ta- Labin, apo edhe mlen me ta Labin kry- e ka bo lojën apo e fortë, mlen ta lojtar të kry- fortë e ka hek Apo për mlen lojën. ta kry se Shka, nuk jena po, tu merr veç pak, vesh. veç pak se që tu po pimesin meritat Benitës që e ka hek. Që, unë po Po du i me than bre edhe publika? Unë po du me Çfarë fol. publik? Ai tha O, openista. Lodo. Dolën tri puntata, i thonë puntata Po. çka janë, tri video në Prime me personat që kanë kontribu te labi. Ke Eliona e para, Benita Eliona e dyta, edhe Lëndrimi Klodi. Edhe diçka që Edhe penalizoj keq shtëpia. lobin ke, që e çojnë Përveç teje që ja ke rekrahin, një personi që s'është Në me televotim rekrahin. ke që ka pru informacione për jashtë. Do të Po. thonë këtu janë mbledh senet, allo. Po. Janë mbledh Ama komplet jo, senet. e, gjatë Po Se mirë, Benita që apo ja ka mle tash rekrahin mle edhe diçka. shpinën. Po, Pse pro guti bre? Mas sport ja nisi me gjamin se ka thy, u Jo, ja penalizu. nisi me E veç fe, pak, e me kush fe u ja kon ka me nis. gjomin që e ka O, ju, thy? A me mo te fe. Benita, po dhe Benita. Me E, fe po ja Benita, ka nis. Benita, jo, se këtu sene as nuk bëm Jo, ja ka krahasu. nis me fe, Big Brother për ka Klodin nis, që e ka vllai prek. madh, po. Me ka nis Klodin ja ka për nis. fe, për As për Elionën s'ja ka nis, përçarje, për po. paralajmërime që si ka marrë parasysh, Po. për prekjen familje, për tana, do me thonë. Këto Okej. ka kontribu Amo Benita, drejt ai vetëm shtëpia. Po ki qeft, Edhe po din s'është. për të Jo, mirë, me Ludo. Labi vet tha. Labi tha, Ludo. ti tha Sam ti ke Po Zje Ludo, për e vete, din ti tha. për të Faleminderit mirë që mas më zje për prajmit, vete. Çka do të në dhomë, kom thonë, du të një Ajo gjujt ke krejt fundit. labit për m'ja nxjerr onën e keqe. Unë i kom thonë, që mas i po doni, unë e mas prajmit, kom ti i thonë ka në edhe dhomë, edhe ke thonë një gjuhë diçka. Ludos. Benita Veç nuk pak, mundet edhe aty në rastin... Labin e kom shfrytzu për interesa me kthy kundër teje. Po të betohem, lëndrimi sa e Po ka të më fol dhave me në labin. mendim. A tha se i Sa e ky ka- pishmani veç se pak. katër javë kam nej me ta. No, no, që tash kallzoj pse. Lëndrimi sa e ka nejt me labin, janë edhe videot, i kom thonë, po, mos ofendo, mos bulliza. Do me thonë, non stop e ka këshillu Amo- që mos me bo a jeni- sene që i ka bo përpara. A jeni mendimet me mu që Benita nuk u dal mirë as në rast me Labin? Kështu që ja Po them çka unë more me Labin? Po që nuk u dal mirë për arsye që Benita. Si kur unë ju kthy kundër dej para- Klodit që tash. Dej para një Jo, jave. bravo qoftë më kthy. Ja, ti pa, ja, Ajo ti je është- lojtar. No, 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 o A Ludo. ti je lojtar, se ti Ludo, u kthy. Kanë çfarë Mju po më kthy thonë? 360 Jo, shkallë A pa njerit. se jo, super. No, no, ajo Po, fake. do të më shkruaj që- Ajo është fake. Mju kthy 360 shkallë njerit që a ki rrej shpinën non Nuk stop. del Po dhe mirë. Labi Ajo po ju- është po edhe fake. Labi ju gjujt kësaj, Ajo na. është Kje fake. ju Mas gjujt? ju gjujt Ai Labi Kjo Benita. ju gjujt Mas ju gjujt Po Benita. qysh ti, ti Labi i ju do gjujt- Labit fytyra mas në javën prajmit- kur ti dole në minim për me shku në finale. Ku ke emër e ti para dy muajve që e ke mbrojt Labin edhe e kon çatë Por që me ka i thënë kep Labin. ju gjujt. Ja ke miratu Me i kep- Labit. Me i kep edhe moral ju gjujt. Pse, Prit shkojmë po që kjo është nuk e falni drejtësi. Ja, gjithmonë. Jo, nuk e falni drejtësi. Gjithmonë. Që kjo kam ju penalizu që drejtësi nuk e Ja, falni. valla, po. penalizon Po. Ludon. Kur Benita se du t'ja falni dhënë meritën drejtësi, për falni që ju Labin. kam vënë juve. Benita e ka Ju meritën për falni Labin. që ju kam vënë juve. Ah. Kaq. Ah, valla. Apet ka kanë të e patu. Apet. I, jam bo të lodhë shumë. Oh, sot jam lullë bre diçka. A thu pse? Shkon banjë ti me në pak në sen që marrë me thënë. Okej. Po së mësu të Alona, të veç të ju përgjigj pyetjeve tina na. Gëm, Merita Tina është që për një me për këtë lojë ka pas shumë energji edhe ka bo fjalë kallabllak. Kaq. Edhe, edhe nuk i ka te kalu kufjet që do që këto kanë ditë mi te kalu, për shembull. Po, faleminderit. Sheqeri. Jo, valla, qa që Valla, mundën jo ti me ku ty, po debatoj. me debatu me Valla, krejt ju këto, bjen mu- sheqeri, ju jo, bjen jo, kështu atë edhe ti duhet e din që bash na ke gjetë një vedere që Ludo, s'na bjen sheqeri. unë, a di pse, a di pse Lona ku debatoj me ty? Ti përsërit se je shumë i bajatshëm edhe mërzitshëm edhe si papagall. Pse kuqe? Po se nuk një mirë me zo, mund të të më jap zor. Ja, s'ka tash të tëra finale ta hupi edhe zonë. Se nuk nina. Po pjesë e lojës, edhe çka po tha. Jam i ftohtë, po. Meritet çka po tha. Veç nga. Përveç se mund. A di kush mundet Klodin me rrxu knockout? I vetmi ky se është në afër. Edhe me të vërtet, po, Labi u kon afër me Benitën. Oj zemër, veç një moment. Edhe afër, edhe Labi vetë e pranoi tha Benita, tha më ka... O, Ludo, une nuk muna... Jo Eliona. A di qa po dënë ti? Jo, Une nuk muna me rrëzu njerin pa motiv, pa arsye. Motiv, bra, po i tha, se Labi i u gjujt Benitës për puna Se këtu nuk sponsorit, është, i tha për sponsor, e ranoj, edhe E qysh, a s'është e rëndë një tha e ki babën kriminal. I këmër, ej, Po, nëse ajo, ti po, veç si e mbron, po, ti veç ki me po, qitë po, veten po, keq. Vazhdon po, doje jo, veç ki me qitë jo, veten jo, keq. Benita heki Këtë e kam Labin. mbrojt. Ki me normal. gjitë veten keq për Jo, një person që Benita publiku e heki Labin, thash. Jo se Benita. heke, heke në publiku se në votim del nuk e dojnë me zarë zi. Eliona- Me zarë zi e kish qitë njëna për këtune. Edhe- e çfarë? Ata ja dhanë mundësi me qitë, Qatë jo, qa po vendos Eliona, a, publiku. a tha bre E publiku e qitë. Leonora, Olta, tha ti kon, u kon java ma e suksesshme jote në Big Brother. Ani, ani. Ata tha një one. Veç mos harra që Ulta dhe Leonora kanë ditë që t'jo me thonë diçka tjetër, e njovën tjetër me thonë këtë kundër qasojna që e kanë thonë, se këtë mrena, do me thonë për dy ditë ju del komplet fytyra. Edhe ne po E mos u bazën ato që Unë kanë jam thonë këtë të prime, se fol- që këtë prime kanë me thonë këtë kundër, të kanë me thonë Jam Benitës, të- ja, për këtë ja. prime ti, nuk e kanë mirë, Jam që të ka fol. mirë se ajo i tha, A po Leonora i tha, folmi- rri Benita E, jo zënjore, Lodre, jo Benita Lodre, që ka Lodre, bërë që të A po dy folmi ditë. pa dorza? Vallai gjithë pa dorë za Okej, mos thuj se s'ka pas bili 7% Po çto një dorë me Benita zoni. se e ka dalë Labi. 30% jo, 7% Benita. Po nuk mund ta bëj qefin o Ludo. Jo, jo, Nëse s'është, dikush s'ka co, shanse. O Lude, nuk po du m'ja mojt krojnë kërkuta. Ludo, nëse foli me përqindje, përqindjen më të madhe e ka Eliona. E pse s'u mujti Eliona 2 muaj e gjysmë? Po ju kanë blerë që Veç kjo ka pak. a çaj të thon bre ti? Po, ajo flet për një javë, s'u ka pa. O jo, ajo Jo, jo, ajo ka mëre. bërë prej fillimit kur ka hi me informacione, paramendue. Vllavi madh i qiti videot e javën të kalueshme, edhe tha Video nuk qiti vllai madh, vllai madh foli. Jo, dhe ne ka qit video. Veç pak, Ludo, Ju Ludo ka veç gjujt një moment, aty. se shumë e Po kam një ajo pyetje është në prime interesant për doli ty. senet e javës, normal. Aurora, e kam shumë një pyetje interesant për ta. Kë si luftues i drejtësisë sipas teje? A e ki ditë që Labi o kon gabim? Pse nuk dol as edhe një video në prime time të luftu kundër Labit? Jo, na i Të e kena pas thonë, të i kena parasysh, thonë, të e pas parasysh që ai person e ka pas Sepse shumë gabim, nuk e kam unë sepse e ki drejtën- pas shok, drejtën edhe e- ja rri kraj, Ja, ja rri ja, ja, krajnë ja, ja, shokit, në ofendim- edhe kur e ka gabim. Ja, ja, në ofendime Po, kur po, se kam po, po, brojt, po, po, kur po. se kam brojt. Po, O nuk e kem po. mbrojt, po nuk je çum, heshtja flet, nuk je Po, çum i thon, hey, o je kjo sol- je mirë. Je E ki solidarizu me gabim. menimet e Labit? tina. E ki Je gabim. solidarizu, je solidarizu me ofendimet që ka Tre bërë. muaj, falem Po, për shumicën studiot, e Shumë i rasteve. do, atë shumë gabim për je. Jo, nuk jam gabim, so ka, A apo do t'kam me fol pa prekur ti doreza? familje? Apo do me fol? A t'kam prekur O, ti ti familje? s'm ki Jo, prekur unë, ndërun unë, familje, unë, jo. Okej, ti mu Jo. jo. Labi Po po, ti- Labi ko çet loj. Po, po e ki përkrah një person Po që që bën tre qatë muaj e loj. ban, ti ke përkrah një muaj Labin, a tha i Qysh mëre di kom për... pishmanit. No, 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 veç pak, a do më Jo, ka ky gjujt se ka- mu? ky e ka Qëre çka ka përdor. thonë Lëndrimi, që çka ka thonë Lëndrimi? Lëndrimi, nëse o diçka pishman që të beg, është që ja ka jep një shans dytë, po Lëndrimi ku ja ka jep shansin e dytë, s'jam Labi o kon komplet ndryshe, o kon Labi fani natyral, nuk ka Edhe më u ofendu, kon Labi sa fani. ere kom një që o kon të ofendu, ja kom tërhek vrejtjen, edhe erdh një moment Ti, ku unë e pava Labin? që ai e ka pas, atë kujtohet pyetja ndarë nominimeve që ja kom bote kushtrimi? Pse sillesh se i pajfajshëm ose i pendum, ku prap se prap vazhdon të i bo Qa është to? Qa ta ofendimet ban që e tre njëjta. muje? A është kjo një metodë që ti me dal me fitu dhembshmëri prej publikut? Pse? E kom vrejt se sa herë më ka kërku falje, ju kanë mur syt me lot, më ka kesh ty zhveshna, Qa to ka ka ditë, përfundu sa tu i bo senet e njëjta vet. Po i di Masanena, mërone. çka bën Labi? Momentin që të eskalon, vazhdon të mi thonë ofendimet e njëjta. Qa është? E unë atë kërkim falje, nuk ja pranoj edhe normal që jam pishman që ja kom jap kërkim falje, që ja kom pranu kërkim faljen. Edhe ti për ke shkak thonë sot se djali ai mi, është nuk ka që- fake. qa është? Ai e ka tregu karakterin e vet se tamam a unë- kush është. okej. Për 3 muaj ditë ti nuk mundesh me e lujt një personazh Okej, që nuk je. Edhe qysh personazhin pas ta që e mujtën e krijoj, me nal, po? veç pak, si lojtar që jam unë. mujtën me nal? Personazhin që e krijoj, unë e krijoj pak a shumë edhe në bazë karakterit që i kam. Nuk muna mu bon dhe villain i keqi, pa kon i keqi. Qysh ka mujt- Po, e përshtati. Qysh ka mujtën E, Ai e ka po ca- du me ai ja ai thonë. ai as nuk ka lujt, ai e ka Beni, kallzu veten e vet. Lobi nuk e ka qitë kërkush jashtë. E ka Lobin qitë e ka qitë vetja vetja vet. vet. Goja vet e ka Vetja qitë. vet. Pjesa- Goja vet e ka qitë, o burr. Pse më s'po na qesin neve? Pse se qetën 2 muaj Ti ditë? Benita është kundër krejtve që Pse tash. dy muaj Pse s'po na qet E, neve? Pse 2 muaj ditë s'po- s'po- e, s'dul po po qofse pasa po çat goj? Pse s'dul 2 muaj ditë? O Ludo, O ju ai kanë e për te mbledh. Pse i kaloi O dhjetë ju nominime? kanë për mbledh. Pse i kaloi 10 nominime? Se ka Po mund se- mi çu ka 2000 mesazha për një telefonit. Ta kum thënë, mos Mos e le- përsërit. ej, jo, Mos çto- e- O jo, më çka kush ma jepi Edhe mendve. E ka kallzu vet, mëre. Edhe Klodi mu ma bajki parzit. Ti më ki kalu për qëta, edhe poshtërsi. Për nejse. Kjo është në... Vlerësoj e lojtarët, ky vetë po, jo, thotë. Jo, jo, nuk kam unë vlerësu. Jo, po ky vetë po, po thotë. Po leje, Ludo edhe se me nkry, po Ludo ka dhonë. Po jo, ndre, unë nuk me nkry. A e s'mune me thonë Se kë pse nuk e kupton? Ja, Cila ke arsye pse Jonida e ceki që me një telefon më një shqyqu 5 mesazha? Cila ke arsye? Pse, hajt, hajde pse? Pse e ceki? Për shkak që mos më shpërla pare që me, me nejt kjo hala këtu, me një mi jem. Mos me qu për shembull njerëz, ej, edhe pse. Fal, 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 se po tham, fal. Do më thonë ti, do më thonë, këta janë tut, se njerëzit pi çojshin Jo, shumë vota të Jo, jo, njerëz e lobit, shumë të lobit. Këtu na nuk jena të shpif, jena të e thonë një sen që lobi e ka kallzu po. vet, që ka njerëz jashtë, dhe që na ka thonë non stop me urrejtje, ju nuk e fitoni kurrë, unë e kam njerëz jashtë, që jepin pare, që ma kam bo, ti veç shko dhe në gjysëm finale, se me atë pjesën anej merem na. E ka thonë vetë se gojës vet. Do me thonë, Kurse kishte. O Ludo, një euro i ka çdo shqiptar për më të dhënë. Një euro i ka çdo shqiptar. E ka thonë vet me gojët vet. Ju dhimet shqiptarëve një euro një votë me qitë, hajde 300.000 vetë për këshishin bigun, 1 milion vetë, hajde 500.000 po votojshin, ku kem shansë unë me parë mi mujtë. Sot 1.000 euro, ma m'ja lyp diku në s'tja, për shka i ka folë pa lidhe, për parë zotë. Se si thejshë që të lobit, kur të i ke lobit, po i kam thonë pasha zotë. ty kur dalë? Kush? Lobi mu? Mhm. Mu lobi me votu? Po. Pa i ka thonë me Klodit. Po vetëm kur ju largu, po, pa di çka ka thonë ky lobi. Që se e maj men shumë mirë, kur e kena pas sfidën me balona, sfidën e buxhetit, a di çka ka thonë lobit, po. kur janë nisën e lobin me nxit kundërtina. E bëjke, hajde rrimë afër se 500.000 shqiptar në Gjeneva, 500.000 shqiptar në Cyrih, shkeshe të ja cek edhe ti, po. për pjesë të pareve, pjesë të po, votave. Po, e ki bo edhe ti që të them. Po, tham, edhe ne po. Po i ki thonë mëre vetë në konë që atë. Unë Po në gobe, gobe... Po, a mundesh me mu që të them? A i ki thonë që shto? Unë, unë... Veç që të pyetje. A i ki thonë që shto? Jo, unë e di që... Jo, je të gënjy ashtë i qare. Tash kena... Po, po në gobe shka i kam po, thonë. Po, Na e kena tash mërgimtarët, i kena jashtë mërgimtarët, tash ata nashta të përkrajnë. Ja, ki cek 500.000... E ne, po tham, s'mune shti me ble vota qysh ma bani Klodi sot. Lobi ka thonë, bini muj se Klodit kom i dhonë vota. A je dakord? A je dakord? Luda, a ka thonë? A ka thonë? Po. Qashtu? Edhe unë i besoj fjalët tina shumë. Okej. Le mos fol pa lidhje, Ludo Sot blen kush vota, o Lëndrim, o Lëndrim. Jo, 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 edhe te kjo pajtona, qyre, Ludo. O te mos bëj be Ludo, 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 Ludo. Ludo veç një moment. O pasha zotin e madh Aurora e fol realitetin, nuk fol diçka që më konvenon. Nuk fol diçka që më konvenon thjesht nëse nuk është mendimi i njëjtë me po, ty, nuk di ma shumë pro di që ka, po nuk është se foli realitetin. S'muna mu pajtu me mendimin tënd. Nuk e fol, unë e foli realitetin që unë mendoj që është ashtu. Dil ti tash Prishtinë, edhe lypja 20 vetëve ka 500 euro. Sa po thosh ti dhojnë? Asnjë. Faleminderit, edhe ti. Sa po thosh ta dhojnë? O Ludo, po, po, fal. nuk je tu e po, kuptu. Pse mi ti dhonë ti mi ti çu dikush ty 500 euro po? Po ka thonë lobi. Jena tu fol me fjalë tina, jo, nuk jena tu shpif. Mu gjujt sot, e që tri po, jo, po ti po që katër herë, tu ma po mu, hmm, ti ki kështu, ti me kështu tham ki O Ludo, nëse ty dojnë publiku, veç një moment, edhe pak nashta ki lek, se normal që nëse ki njerëz fort që të njojnë, vallaj krejt e dim se nëse e kishe pa një shok mrena këtu e kishe votu. Po, Gjithë secili, e bën ti e bëj unë, e bën gjithë secili. A mund të ma kallzu vllavi jam se kur s'kam votu, votu pasha zotë për Big Brother, veç ta kuptoj. Do më thonë, unë pas ta qef ty... Unë e di një mesa, një numër 20 vota i ka. Okej, unë po të vesë. Oj, kanë këtë veti ka pos pa limit, a merr një vesh. Edhe dej që adet e kam bo... A ban me dhe që shkon? Unë s'kom që vota, po kom nisë, se di. Që shkon kjo me vota te pasi numrin 55? A je dakord? Ose numrin e... Nejse, numri është këtu, nuk ka, veç emri për mene. Numri është 550055, edhe veç, po, ju nuk e po. di. Edhe emrin Lëndrim, po. edhe pyetja, e din pyetjen çfarë? Po. Po ose jo? Okej, hajde po. Hajde, sa mu jënë me ti qu ty, pra? Sa vota po më që me ti qu në ty? Po unë e di që është... Nëse, a du të me qu ka një SMS, a du të më një për një herë? Jo, du të SMS mas SMS. Okej, kallzo drejt. Kush i ka një është diçka që s'po du as me fol, nuk e di, se di sigur çka që shtek shkon. S'ka po logjike bre. Okej, s'po du me fol për diçka që nuk jam i bindur se tamam që shkon, se unë kom dëgju për lloj lloj opsioneve të kjo pjesë, po nuk jam i sigurt që shtek shkon. Unë e di me SMS që sohen. Për stresin, tha ishin bo 40 kompjutera, që shqojnë për kompjutera, s'on se di. S'besoj. 40 kompjutera tha kanë qu, 40 njerëz dhe vota për stresin. Unë nuk e di për A ka meritu stresi si pas te? Hajde lej vota. Nuk e moj men, atë edicija, nuk e di kush ka meritu. Se di. Unë nuk besoj se ka forca publikit të mytë. Normal, mëre, po për qëta po të thëmë, se kur publiku don... A nga në më qajni të thonë një, është shumë e vërtet. Kujdes mikrofonin. Falë. Është shumë e vërtet që ai të thonë një. Po, ajo ndodh, për ju mujt, mi mujt qëta njerëz që ju i keni, po. shoqninë e ju, është do të me kanë një fenomen që që janë kanë veç dë në historinë e Big Brother. Bravo. Ashtu që të ketë popullin kanë. Për ndryshe lu do të nëse nuk e ke marrë një lloj dashnije pi popullit. Mhm. Ata në kohën e lirë të kanë po ty edhe ju ke pëlqy. Po ju nuk është që ja ke rrëmby zemrat sikur një fenomen që e kanë po, dalë. Dihet. Po, nuk i dihet, po njëm të fol që nëse nuk është... kjo, nështë unë, Po, nështë s'është asë njoni. Jo, de. Unë për çka po du me thonë, edhe nëse nuk ka një qasi lloj fenomeni jashtë për momentin, mos menoni që populli qohet në kom, qysh jenë qu dy herë në jetën e tyre. E që to po du me thonë që për rastin e stresit, në qatë edicion asë një lloj fenomeni s'u konë edhe nëse janë ko 40 shuk stresit të votu të natën, normal që e ka fitu stresi. Veç për marrë shembull, se hiç as nuk e kush u kon po finale nuk e di. Sa po më jo, se kjo. Ta të thirrën emrin anej. Je mos i cek, na pse. Kujdes mikrofon. Mos i cek një çto sene. Vota vota nuk e di, më shkum finale. Qysh tek? Ama na nuk di mirë ato. Që 3 herë ato, që 30 herë ato po ti çështë. Pani na sa provokim ashtu do. Jo i kam thonë. Është po jo. psikologji. Fol me to, po. Psikologji. Është psikologji. Po s'munesh ti Kur Folëm bre për kur publika, kur publika, s'unë mund ti publikën, sa dush njerëzit me pas sport jashtë. Publika. Po, sa po e ceki një shembull, kjo s'po di çfarë ka këtu mos me kuptu. Unë jo, besoj se shembullin më të mirë më që ja Unë besoj se shokët e mi kanë qas shumë pare, sa as vetë s'din sa kanë pare. Edhe i kam shokë super. Po po pritojnë me votu, a? Po pritojnë bre. Unë kam një si miliardere, një krejt Kosova, Shqipëria, kam afër që 10 vjet, po ati mi thonë çoj 100 SMS-a do të hecë për burrë që që për paret. S'ka nerva gjina me çu një me SMS. Okej, le tash këtë pjesën e votave. Okej, pjanisi për vetë vetës. Po, a ditë shumë. Unë vetë se kisha çu. Nimi, po tina 5000 herë SMS. Kisha pasë me fitu, po ja kisha çu nashta 20. Ama çojbe që është puna se për një mena këtu i na ardhë për qëllim me fitu çmimin, edhe ku me marr ma mirë se me fitu çmimin. Po edhe dje e cekem. Nëse ti ja ki arrit për gjatë rrugëtimit që e ki bo këtu në Big, me marr për shembull komplimente për një lojë që e ki bo të mirë, për një edukat që e ki kallëzu, për, për një mesazh pozitiv që e ki dhonë, ku ka ma mirë? Apo den, momentin që ti hin Big, ti automatikisht je fitus. Këto, automatikisht, jo, no, no, a di pse automatikisht je fitus në shumë sene. Thjesht dallon përqindja, nëse niveli i bigut është 100%, këtë mbaret ti sa do me arrit, a don 10, a don 20, a don 30, a don 40, a don... Diçka ki me fitu. Diçka ki me fitu. Po kjo krejt mbaret, edhe lojën që ti vendos me e bo. Okej, a, a, Që ose është në favor, ose ki me marrë pasoja. Kjo A je s'vjen ti shpreje. dakord, edhe po, apo folëm tash, na se cilë e dina se tre muj mi fito qëto, mi, fi- mi fitu që të pajën parë të mëdha. Duhet me ne, Ma, edhe në do Zvicër të se ajo është motivi më i madh që ty të shtyn me ardh deri Qa këtu. ashtu? Se ti, Veç. Po ti pa synimi, që aty në Qa të fiton të edhe shumë pare, sene tjera. normal që Qa ti të syn, ti a pare- di qysh do, ti në big hin, edhe pse unë për vetë jom hi me qatë synim, po e di që edhe shumë persona këtu veç hin big për pa me kështu se nuk e shohin veten ndoshta me mbritë çmimi. Apo den, edhe e ka pas shumë herë raste që kanë ardhur, ju ka ardhur marrë edhe me kallëzu që kam qejf me fitu çmimin. I ka pas raste banor që to që s'kan se kanë pas guximin me thonë unë kom me fitu çmimin. E kur unë çesha unë kom me fitu, unë kom me fitu, asnjëri se çelke gojën, po thuj më edhe ti që ki me fitu, për çka je ardhur këtu? Për Jo, çka se je s'kam ardhur këtu? guximin. S'ki guxim me Qa thonë që e ki se me po tham, ty fitu. të ka kushtu shumë. 90% lojtarëve janë dorëzu më ti me çmim se kanë nejtë afër tina. 80. Okej, bravo. Ani inshallah, bo, bravo më koft, kjo është me nduar trokit, nëse veç është e vërtet. Edhe unë e pas na me fitu. Amin. Okej, amo tash të po tham. Po. Na duhet më konë dakord se çmimi, Nuk e Amo, çmimi nuk Lodo. ta ndryshon jetën, se duhet më punuar. Normal, më na morëm shembuj, sa Se duhet më fitus pagu tatime, i ki O, harxhimet Lodo, e tua. Po, sa një mana, fitus, burr. çmimit Një një më man, për ta mu, jep shtimet më dhe Lodo, fare, po çaj të mu, thonë. çmimin, nëse e kisha fitu. Një banesë kus në Shqipëri, Po jo, mërë, kush e kish ble banesën me 100.000 euro, kush i investon paret në diçka po në banesë, unë kisha çmimi, investu në jo, karrierë unë po teme. du me thonë. Normal, Du me Karrierë thonë, teme që të na diskutim, vjen është Os, shumë, shumë, a, shumë. thelbi, keni me thelbi banesë. kësaj se du me thonë, qaj lojtar se vjen e shet çmimin e jo lojën, unë për ata nuk e vlerësoj. Çmimi është në masmam të se tha kë, krejt në rregull, por duhet marrë me lujt edhe me lanë çmimin e ranësh. Me lujt. E shumë shumë lojtarë se e ka po këto kanë pas një presion të çmimi. Qëre pavarësisht këtë që na krejt e dina që për 20 banorëve fiton veç një çmimi. Normal. Na jena krejt këtë pajtu me atë fakt që kena me garu, edhe pse mujna na mos me kon fitusi, se Normal. dikush nuk e përballon 3 muaj ditë me nejt, edhe është krejt senet i ka thjesht nuk bëhet me nejt një izolim 3 muaj ditë, po du me thonë. Valla mu ka knaq. Po okej, po lutu nuk janë krejt njerëz njerëz. Valla më ka knaq. Edhe nëse ishim ka krejt Veç njerëz më pason një herë në javë, ka një Kishin- mesazh i familjes, se janë në rregull. Betohem edhe 6 muaj kisha na pa pikë problemi. Veç se normal që kjo po të myt. Edhe 6 muaj me nejtur me ty të dëgju të fol pa lidhje. Si se dhe Por ka puna mentalisht. Si se dhe Ja, ja, ja marr lojtar 3, Kaput. lojtar 3. Çfarë do Ti kaput? duhet marrë sot me të fshi pak. Edhe më janë prap me Mos me tani të ti se për je lojtar. gërrit, Ja, ja, je ti- gërrit, ti o të burr. nënvlerësush tash të edicionin. Po, Do më thonë ti pse nuk ti do e më përfaqëson thuj. edicionin a? Po ti mësuj të si lu, që shlu jone ty. O, jo, o, o. Qysh, o, burr, ti je ai i pari që fol për lojat e lojtarëve këtë, Kam ti drejt, vërtet- mi demasku. Kam e vlerësoj, ne? Po dhe unë kam Kam e drejtën me vlerësoj. jap një koment për lojën tonë edhe për fjalë që ti nxjerr prej goje që janë Oj, se si degë kur rreth, jo, oj, po se s'ka degë kur me i rreth. pa shkru dhe me i lexu mi mësu Oj, se për mendsh. degë rreth, se dy Ludo, degë të Qatë moment se Klodi dele, thot Ludo, Qe dorën, Ludo. Ki zonë, më fal, Ludo, a di pse mendoj që ti ke mësu shumë fjalë përmend, që dhe i përdor edhe në raste që s'kan bëj hiç. Ti fol për një temë komplet tjetër, ky ti thot fjalë që s'kan bëj me qatë. E kanë bërë shumë banor këtë. E kanë mësu, i kanë mësu shumë fjalë, ti mas pari fjala që ti s'guxim, s'ki guxim me bo debat me mua, e kanë mësu përmend. Ta thot Edhe përdoret në shumë Edhe përdoret që sot e pa lidhje. Që këta vlla, jo diku dilni jashtë gjakat lidhni bashkë se joni si twins. Po duket jeni vlla, jo s'dihet, s'kam pa njerëz njerëz që. Pse? Po jeni twins, bashkë. Po pse, një me, pse ju duket, se Best friends. Po, po kena, qyre, se kena pas një klik e kena pas, edhe realisht kena pak a shumë kështu të njajtë. Po? Njajtë jeni vlla, unë s'kam pas, ju dy, që shini njajtë qashtu. Unë veç i di pishman që së konë, Tinzaka, jo, vlla veç Tinzaka s'jam. Jo. Po, jo. Ka dhonë ka informacione, nga jashtë s'ja ki dhonë shokit, shokit tonë, si ke ka dhënë. Çfarë informacioni ka jep, bre? Oj, Auror, çfarë informacioni më jep, se unë hala nuk e di. Mendim u konë jemi. Mendim, që u konë? Që ke harru lojën tonë. Çka mi shku mi thonë Klodit? Edhe për Klodin se ke thonë. Çka kum thonë? Atë ka orë pyetja. O Klodit i kum thonë vetën e Klodit. Unë para se me folë ti kum folë me Klodit. Ç'e merr ti atë vendim? Po. Vendim, mendimin tem unë e kam drejtën me shpreh kur du unë. Po, edhe çe çam ka thonë, çe çam ka thonë që nuk ja kum thonë Klodit. Çe, mirë që ma këto, vetëm ka thonë që mos mendo që Klodi jashtë është diçka Jo se di çfarë. Diçka që shto konë. Që ka që konë. Edhe Londrimi nuk... Londrimi ka bisedu me Aurore. Diçka po që shto konë. Që shto konë. Që shto konë. Që një këto. Se keni pa shrazu të se Po keni, mos mendo se Klodi do diçka jashtë, jashtë diçka interesant, është informacion. Jo interesant, jo, nuk më kujtohet. Nuk e besoj, se di çka kum thonë. Për lojën diçka, për lojën. As ki mujti Klodi me thonë Klod Ruj se jashtë si Jo, nuk e di, më kujtohet Lëndrim që të kum thonë. O, vlla. Jo, unë më kujtohet Lëndrim që të kum thonë, e Klodi e ka lënë vetë, për qatë pjesën e keq kuptimeve. Po, po, jo, po edhe që ta për diçka pa të thonë. A që nuk e Se ti hala e patë menimin që Ludo shkon finale, jo Klodi. Po në prapë kam që Klodi të shkon finale. Po dhe po për çfarë po them se ki thon diçka për Ja thamën edhe Klodi. Mu më duket e djalë çudit. Ai më ka Amo. Po unë ditën e parë që jam ardh, i kum thon Klodit ti ti bën lojë këtë me Elion edhe me Lëndrimin. Shumë një sa atëherë nuk u kanë Benita që si mesi. Po, jo, o konë edhe Benita. Ja, ja, qështu që ka shumë nuk u kanë. Plus atëherë u kanë që ajo shprej i pëlqim, Eliona dhe Unë jam i sigurt se po doktor, doktor profesor Lëndrimi Ta kish nisë edhe njerë, vllavin e madh, me qitë, normal se tash një, ky e kish lujt lojën komplet ndryshe, sidomos ish lidh kur më O, Ludo, unë e kom thonë prej fillimit një sen, po do me ndëgju veç diçka, çom ti mu që tash mbig, atje, ose këtu. E ke morë moj ramin e lopë, O, Ludo, çom ti mu që tu, që tash, sot, nisë mu dika me naj big, pesho, apo lidhna, a me naj kon emocionalisht, apo, apo tentoj me bo dikon shok ose shoqe, okay. veç shumë. Po, o shkon eksperienca e parë, kur kush nuk e din, pa e përjetu, qysh tek është këto. Okay, e para, unë e kom kallzu, po qysh normal më në këto, gjithsecili bën gabim, se ti s'ki bo gabime. Që ke pu tholpin faqe dhe ke thonë kam me... Me status jashtë, po, babi tre fëmijëve. Edhe ke thonë, e, ku je nis, o, Gjero me bicikleta, si ke bo gabim? Ma faqja, ma puthmja, ma mira, bigo të konë që ajo si, këtë bota ka po, pa e çfarë puthmi o konë shoqëni, Ajo knaq, hajde në. I ke premtu shëtitje me bicikletë në Gjenevë. Jo, bre, a do a do me të kallzu çka kanë. A do me të kallzu, a do me të kallzu. Alben si lojtare, me të vërtetë e kam vlerësu shumë, edhe vlerësoj. Ja ki pa hajrin, mërë që shumë të vlerësu. Edhe na kanë me bicikël që të jashtë. Edhe ajo më ka thonë, thash, qyr Alb, pasha që pjesë jo rraj, se tash kalu ajo. I thash, Alb, thash, me ty bashk, qoftë se ti rrin shok me mu. Manipulim. Lej thash të ndjenje. Manipulim, a sot që ke manipulim? Po gom bre. Po ani a sot që ke manipulim? Po gom. Ani a sot që ke manipulim? Kjo kuptimin e fjalëve. A sot që ke manipulim? Jo. Po ki manipulim çnosh bre, po manipulim çnosh, ai manipulim Big Brother i vyn çto sene. Po po hajde. Edhe unë i kam thon bicikël, ta qyr Alb. Thash me gjithë respektin se e kam. Qoftë se ti thash na mujna mu bo shok, si shok me lujt bashk, premtoj se kena me shku të në finale. Ja kam dhënë besën. Por ku nisi ajo me pas ndjenje, e dashuria të normal se hupi kontrolla e xhelozia këto. Por se me lojtare me Alben edhe Olta më ka thonë, tha jo të një kohë. edhe hapësirë me pas ajo ndjenja dhe pëlqim për ty? Hapësirë, çfarë hapësirë, s'ki pas ti shans me thonë asaj këtë deshin sa ajo, po i zemër. A më do të thashë Klodi si pas të hapësirë? Ja, fillimit, ja pi fillimit i kam thonë se s'kam pëlqim. Këtë i kam ditë, edhe s'kam pas. Edhe pse? Po pse? Po pse putem Se s'kam ardhur në këtu. S'kam marrë çfarë, unë thash. Po kjo manipulues, më ky ka jep hapësirë. Me më thonë mu Lëndrimi. Nëse Klodi ju paska jep hapësirë, Elit edhe Benitës, ky të njëjtin jo, sen e ka bo me Alben. Jo. Alba ka kaj dy herë për shkak tonin. Ka kaj që u dashurua, ma unë i kam thonë se s'kam interes. E pa i ki jep hapësirë, pra. S'kam interes. A i ki jep hapësirë. No way. A ja ki manipulu. A ja ki manipulu gjendjen emocionale. Po, e ki bot, një, o që mirë që ma kujtove, ti si e hiq Kurkushi për me bo gisht ka Klodi, ku sa një njëjtë e ki bo ti vetë në Alben. Mos e vetë se ka zonë vetë. Qysh e bajtë me mu këtë detaj? A pe sheh, se sa ma shumë që të fol, truni veç shkon të e bori fresh. Oj buqja, e ke nisë me rrëshqit. Hajde një tash jashtë, hajde një jashtë, hajde jashtë. Hajde të kallzoj. Hajde, hajde. Prit i kum senet, prit. Por zotë Lena Olbë, se gjina, mos ta përmeni. Ka kaluar. Ah. Po e kallzoj drejtë, si ka bo. Jo, jo, Ludo, Olbes, Pi fillimit i ka thonë se s'kam kurrfarë interesi me pas konë single. Jo, mëre, jo. jo. O, jo, Jam jo. dashuru në nalë. Jo, jo, edhe limi e ka ditë. Edhe asirë me me po ajo ndjenja dhe pëlqim për ty. Cila kjo arsyeja pse Po jam dashuru në Albën, po, e e knaqët.